Nikol është çdo gjë veçse vajzë e dobët. Është një nga vajzat më të argumentuara brenda shtëpisë. Asnjë argument s'kam gjetur Prit, tash. prit, prit, prit. Një nga vajzat më Nga të ajo vajzë ngjoj vetëm shashka që i hedh dhe ikën. Edisa, Dhe vjen ke Edisa, ju që ta mbroni ju. Edisa, Ajo shiko, si debat nuk e bën Edisa, vetëm. unë nuk mund Urdhro. të flas me Pse shet ty, ti? Pse- unë nuk pse- mund të pse flas bën- me ty, pse si flas flet me për Nikol, pjesën sepse tjetër ti të e ke në banorëve. shitje. Ti duhet më dëgjosh, nëse nuk më nuk po dëgjon, Po mundohem, po ti po e Ne nuk stërzgjat ta po po më është devijon vajza nga më me- tema. Është vajza më me Më thuaj një argument që ke dëgjuar ti nga ajo. Të gjitha gjërat që ajo thot këtu. Unë kam kanë dëgjuar nga ajo sens. vetëm ti e llum, Jo, ti e zero. Se ke më dëgjuar fal. mirë. Atë. Nuk e ke Ua, dëgjuar mirë. gjithmonë mu. Nuk e ke dëgjuar. Pa i bo gjo, e? Ti e llum, ti e Nuk e zero, ke ju dëgjuar. s'jeni askushi, ju Nuk e ke jeni dëgjuar. kështu. Ja, një arrogancë. Po mirë, po mirë ka se ke gjyzore që ti këtë bisedë. Do dëgjosh deri aty që përshërit emrin E tim? kam zërin shumë të lartë. E ke zërin. Më rri argumento. Ajo Unë me është ty, më the nuk më intereson mendimi jot, dhe të thashë e tresh mbrapsht s'merrem më fare me Po ty. ti nuk the asnjë mendim, sepse ti nuk ke mendim. Ti s'do ta dëgjosh se Ti ke nuk- veç të zën me gjëra tjera. Grupi jot tha, e, intrigante pa parë për moshën që ka. Të pare punës, kështu që fjalët që Po, se ma ata rrit, çka ke tani? Kije Nuk e ule mendje në këtë. mësim dhe dëgjoj çfarë të them. Po me këtë i doj qefi, mo. Po kush jeti me që i thëmë kësaj? O, Me ta këtë se rrimë. pastaj bëhet mishmash. Të lutem, gjërat e juaja ndajini, siç unë jam mundu t'i ndaj. Gjë tjetër, po jo mua fjalët. Kush ishte Në qoftë më the, si intereson çfarë thua? Ti s'më intereson çfarë kam thënë. Me që Tani nuk lutem, mos fol më për mua se ti s'më nxjerr vetë keq. Më keq se çe ke nxjerr. Mirë pafshim. On top of it. Po. Të ka argumentu ty pse nuk të përgjigjet. Më fal, po unë asë kërkova që të bashkë bisedonim. Thjesht hodhi një shash Kur nuk i- këtu jo, brenda. I the, të lutem rri pse nuk argumenton ikën. Po se këtë bën gjatë gjithë Po kohës. se këtë bën gjatë gjithë kohës. Ti Këtë bën ndërkohë nuk e gjatë gjithë kërkon këtë. Tani Po o e nuk du kërkon, fare ose të kem kërkon. asnjë lloj kontakti me atë Po pse e vajzë. flet atëherë? Sepse më foli ajo mu. Isha Si duke foli shkruar ajo? një letër dhe tha dhe ti më tha dhe më vazhdojnë gishtat në këtë shtëpi. Dhe ti tha që ke të ditë të brenda tha, ai grupi jot që rri ti, sa i ke ti kishe diçka për të thënë për ty. Okej. Na erdhën na kërkun votën me votu Edisën me bë lider. Dhe i thash, E kush erdhi Rogerti? Tashi, ti që në Ua, momentin, more. ti që në momentin që le Rogertin, viti kërkoi Stenalës vot për ty, ti çfarë do të them? Ti humbet dy vota direkt. Bam bam. Pse je profesor ti, e? Dy vota bam bam. Se ke inat Rogertin dhe s'do të rrim me Rogertin se do ti. Dy herë. Se ta futi thikën gati deri në Ti, palc. se ti je, kam thënë ti je babun nga i pem ke i Po pra, po çat kam bërë me qenë barbun? Ma tregoj di për çat si jam sjell me ty më zotri. Ditën që unë ty jam sjell keq, valla kaq du prit e jam. I erë knej. Jo, jo, lere qa po jo si karakter. Unë si Artan Kola karshiteje, ma thuj një ditë që nga dita një deri sot. Po të gjykoj O zotri, të lutem e njëherë. Unë se më kërri unë. Se ke ci... Nga cila, jo, po O të tani gjykoj. do me Leje. sqaru, Tashi. do me sqaru. Do ta sqarosh po. Kjo goca fal. unë thot, Po. ti nuk duhet Vazhdo. nuk Se duhet të ta gjesh sqaroj me unë atë, kërri unë. ma vonë. Se ti si i ke, do të thënë ti si e ndjen veten në grup? E ndjen grup vetëm me njerëz që zri apo me njerëz që rri? Unë e ndjej veten në grup me Edisën që ka hy këtu. Ja, s'ka grup me veten. Pavarësisht këshillave dy A Edis. duhet të bëhen patjetër grup, do më thënë Jo, me... grupi nuk është vetëm. O je vetëm o je në grup. Ti Po me je me kë je Edisën? grup? Unë? Me Malin. Unë jam me veten time dhe me Malin, me që ti e Okej. do vetëm pjesë të grupit. Dy persona. Po, Unë patjetër. akoma nuk kam një grup të brenda. Nuk ke? Ja. Po diku rri. Diku Dhe rri, nuk po aty të- ku më hecën muhabeti. Atëherë, po pikërisht, dhe aty se ku- se ndani gjo, çfarë? Ka diçka, e para mosha ime është pak a shumë e afërt me grupin te. Është. Po ashtu më jemi, sa je ti? Po Sa do të kjo jesh është ti? që pse s'ri me këte, moj. 29 Ti janë. vjen në pse s'ri me këte. Kjo është i gjithë lufta. O tan, ti gjë. S'ka lidhje fare. Nuk të leke sot. S'ka lidhje Leke fare. mor burr se pastaj ashtu.